Është një pyetje vjetër sa vetë njerëzimi. Si t'i frymëzojmë njerëzit përreth nesh që të japin më të mirën e tyre? Dhe jo, këtu nuk po flasim për marifete apo teknika manipulimi, bëhet fjalë për 4 çelësa thelbësor që vërtet zhbllokojnë atë potencialin e fshehur brenda secilit. Sot të shohim se si këto parime mund të transformojnë marrëdhëniet, qoftë në punë apo në jetën e përditshme. Hajde t'i zbulojmë. Mendojeni pak kështu, kur trajnojmë kafshët, çfarë funksionon më mirë? Një shpërblim, një copë mish, apo një kamçik? Përgjigjen e dim të gjithë apo jo? Shpërblimi. E çuditshme, por kur vjen puna te njerëzit, ne shpesh zgjedhim pikërisht kamçikun e kritikës, të dënimit. Pse e bëjmë këtë? E po, sot do shohim pse mishi, pra lavdërimi dhe inkurajimi, është pafundësisht më i fuqishëm. Kjo ide kaq e thjeshtë është piknisja për gjithçka. Dhe kjo na çon direkt te parimi i parë, që rrjedh natyrshëm nga kjo ide. Është shumë i thjeshtë. Lavdëroni çdo përmirësim, sado i vogël të jetë. Nëse kritika është si një kamçik që lëndon, lavdërimi është si rrezet e diellit për shpirtin ton. Absolutisht thelbësor për t'u rritur. Dhe për ta kuptuar më mirë, le të shohim një histori të pabesueshme. Imagjinoni të jeni një djalë i ri në Napoli, me një ëndër të madhe për t'u bërë këngëtar. Dhe mësuesi i parë të thotë pikërisht këto fjalë. Nuk ke fare zë. Fjalë të akullta, që mund ta kishin shuar atë ëndër për gjithmonë. Mendoni pak peshën e kësaj kritike, fuqinë që ka për të vrarë një pasion. Por për fatin e tij të mirë, një zë tjetër ishte më i fortë, zëri i nënës së tij, një grua e varfër, fshatare, që përqafoi, i tha se po përmirësoi dhe sakrifikoi gjithçka, madje duke ecur zbathur vetëm për t'i paguar mësimet e muzikës. Lavdërimi i saj sinqert ishte drita e diellit që i duhej atij filizit e vogël. Dhe ai djalë u rrit e u bë Enrico Caruso, një nga tenorët më të mëdhenj të të gjitha kohërave. Kjo tregon fuqinë e jashtëzakonshme të besimit të dikujt. Ja, pra, ku qëndron thelbi i parimit të parë, nuk ka pse të presim që gjithçka të jetë perfekte për të dhënë një fjalë të mirë. Kur njohim dhe vlerësojmë edhe hapat më të vegjël, ne i japim tjetrit karburantin për të vazhduar. Lavdërimi sinqert dhe bujar për çdo përmirësim të vogël, kjo është ajo që i mban njerëzit në lëvizje. Mirë, nga lavdërimi i veprimeve, kalojmë te diçka edhe më e thellë, më e fuqishme. Ti japësh dikujt një reputacion të mirë, një etiketë pozitive dhe ta shikosh tek përpiqet ta meritojë atë. Shakespeare thoshte: "Merr një virtyt nëse nuk e ke." Ideja është që duke i trajtuar njerëzit sikur tashmë i kanë cilësitë që dëshirojmë tek ata, i ndihmojmë realisht t'i zhvillojnë ato. Le të shohim rastin e një shërbëtore të re në Belgjik. Shikoni se si e përshkruanin. Maria Larsja e pjatave. Etiketa që i kishin vënë ishte thjesht brutale. E kishin futur në një kuti të vogël, pa e lënë asnjë hapësirë për të qenë diçka më shumë. E pastaj, një fjali e vetme ndryshoi gjithçka. Dikush pa përtej asaj kutie dhe i tha këto fjalë. Nuk ishte ndonjë leksion i komplikuar, ishte thjesht një pohim, një njohje e një potenciali që askush tjetër nuk e shihte. Një deklaratë që i ofroi asaj një identitet krejtësisht të ri. Dhe rezultati? Absolutisht i jashtëzakonshëm. Maria filloi ta shifte veten ndryshe, përmes syve të atij personi. Ajo filloi të jetonte sipas këtij reputacioni të ri, duke besuar se me të vërtet ishte tabernakulli i mrekullive të padukshme. Dhe kjo i transformoi gjithçka, deri në atë pikë sa brenda vetëm 2 muajsh, jeta e saj kishte marrë një kthes 180 gradëshe. Kjo pra është fuqia e parimit të dytë në veprim. Kur i jep dikujt një reputacion të mirë për të përmbushur, i jep një standard, një qëllim për të cilin do të luftoj. Njerëzit do të bëjnë përpjekje të pabesueshme për të justifikuar besimin që kemi treguar tek ata. Po mirë, çfarë bëjmë kur njerëzit gabojnë? Sepse të gjithë gabojmë. Ktu hyn në lojë parimi i tretë. Bëjeni gabimin të duket i lehtë për t'u korrigjuar. Në vend që të përplasim në fytyrë dështimin, ne mund ta paraqesim atë si një detaj të vogël, diçka që rregullohet lehtë. Kjo mënyrë komunikimi mund të jetë ndryshimi mes dekurajimit total dhe progresit të vazhdueshëm. Shikoni pak këtë kontrast. Një burr po mësonte të kërcente. Mësuesja e parë i thotë: "Gjithçka është gabim, haroje fare." Rezultati, motivim zero, i apreuhovi në mes. Mësuesja e dytë, në anën tjetër, i thotë: "Bazat i ke shumë mirë, ke një ritëm natyral." Ajo i minimizoi gabimet dhe u fokusua te pikat e forta. Natyrisht, ishte kjo qasje që i dha shpresë dhe dëshirën për të vazhduar. Kjo është fuqia e inkurajimit.
Po pse funksionon kaq mirë kjo? Sepse e largon frikën e dështimit. Kur e bën një problem të duket i vogël dhe i menaxhueshëm dhe kur i kujton personit se tashmë i ka aftësitë bazë, atëherë hiqet ajo barriera mendore që e pengon të provojë sërish. Rruga drejt përmirësimit bëhet arritshme, jo një mal i frikshëm. Dhe ja ku e kemi parimin e tretë. Përdorni inkurajimin, mos e shkatërroni atë. Bëheni çdo gabim të duket si një mundësi e vogël për një rregullim të shpejtë, jo si një katastrofë pak kapërcyeshme. Kështu ndërtohet besimi, jo frika. Kjo na sjell të qelesi ynë i fundit, ndoshta më strategjiku nga të gjithë. Bëjni njerëzit të jenë të lumtur që po bëjnë atë që ju sugjeroni. Kjo nuk ka lidhje me manipulimin. Është arti i pastër i gjetjes së një pike të përbashkët ku dëshirat tona përputhen me dëshirat e tyre, duke krijuar një situatë ku të gjithë dalin të fituar. Ky udhëzues i vogël e zbërthen procesin në mënyrë perfekte. Gjithçka fillon me empatinë. Së pari, duhet të kuptojmë se çfarë dëshiron me të vërtet personi tjetër. Pastaj, lidhim atë që duam ne me përfitimet që do të kenë ata. Kur kërkesa jon paraqitet si një zgjidhje për nevojat e tyre, atëherë bashkëpunimi bëhet një zgjedhje e natyrshme, madje entuziaste. Shumë shpesh, ajo që njerëzit duan më shumë se çdo gjë është të ndihen të rëndësishëm. Napoleoni u jep të ushtarëve medalje dhe tituj, i quante lodra, por e dinte që i motivonin. E njëjta gjë vlen edhe sot. Një menaxher i dha një punonjëse të pakujdesshme titullin mbikëqyrëse, papritur duke i dhënë rëndësi dhe përgjegjësi, qëndimi dhe performanca e saj u transformuan plotësisht. Dhe ky është thelbi i parimit të katërt. Qëllimi nuk është ta detyrosh dikë të bëjë diçka, por ta bësh të ndihet i lumtur që po e bën. Kur njerëzit gjejnë një përfitim personal dhe një ndjenjë kënaqësie në një detyrë, ata investojnë plotësisht dhe japin më të mirën e tyre me gjithë qef. Tani, duhet të jemi të qartë për diçka. Këta 4 çelësa nuk janë një thes me marifete për të manipuluar njerëzit. Që të funksionojnë me të vërtet, ato duhet të vinë nga një vend i sinqert, nga zemra. Këtu po flasim për një mënyrë të re jetese, një filozofi të tërë ndërveprimi që bazohet te respekti dhe dëshira e vërtet për t'i parë të tjerët të rriten. Filozofi William James e ka thënë në mënyrë perfekte: shumica prej nesh jetojmë vetëm gjysmë zgjuar, duke përdorur vetëm një fraksion të vogël të potencialit ton. Këto parime nuk janë thjesht për të menaxhuar sjelljen e të tjerëve. Ato janë mjetet me të cilat ne mund të ndihmojmë njëri tjetrin të zgjohemi plotësisht, duke zhbllokuar fuqitë e mëdha që flen brenda secilit prej nesh. Pra, ja ku i kemi. 4 çelësa për të frymëzuar ndryshim. Lavdëroni përmirësimin, jepni një reputacion të mirë, bëjeni gabimin të duket i lehtë dhe bëjeni njerëzit të lumtur të bashkëpunojnë. Duke i pasur këto në mendje, pyetja që mbetet nuk është nëse mund të ndikojmë tek të tjerët, por kush do të jetë personi i parë, potencialin e të cilit do të zgjidhni të zhbllokoni.